Hesë mera, mësër prapa dhe me në video AdemiKnej, okej, okay, kështu që së mera sot jemi përsërin, panda skin sa dhe i kena 2999 euro që mujna me shvëtzu për me hop kejsa, kështu që së mera s'kem qa folim ma shumë, shkëm me në rani, fillojna me një smart beaver, ju kërkoj folje që pëtigloj pak si që diqem për momentin është problemi tek që hala jam smut. Edhe në qëtë video, si në video tjera, do me thonë i kiri ka 2 promo kode për 2 veta pe juve. Ka një promo kod i pare kusha merë promo kodin e merë, s'kom qa ju boj, linkin e panda skinsit bashkë me promo kode t'i keni poshtë description edhe për pak me nadal flip knife i bro. Unë niste flip knife i unë atë akëja, like, why bruda, pse brud. Flut na, sot du me pas fat. Shkojm hiena. Hajena, po, i apëm sa hajena, 5 hajena për 1000 euro, bruda, se sët du me hin profit. Sët, jom qupe i gjumit, kom hongër i ftor, nese, jom qupe i gjumit, kom nejt pak, njo 2-3 orë, ma nej, kom hongër i ftor, edhe kom vendos, me zgedh, vun, dhun, Dragon Lord. Ini Dragon Lord, ini Dragon Lord, 1200 euro, nasa ishtinëm 1000 euro. Ok, ama për paken të nadal 2 Dragon Lore. Ma shuma najs i shkon të na kishin dal 2 Dragon Lore. Bo, so keq, kresoria 200 euro jena në profit së mbera. Shkojmë tek panda, Mikelit dhurt me pranga. Pjopëm Pjopëm 5 panda. I kërkoj falje së mbera. 566. Nasa ishtinëm. Hmm. Amdo këtë i kena shti 500 fixa. Ok, tash i kena edhe 1000 dolar që mujna mi shvërdzu për me hop kejsa. Tash ti për knives na duhet edhe një. Për glove na duhet 6. Kështu që shkojmë për knife fragment, do me thonë shkojna me hopjen e copsave të vogla. Po shkojmë 5 opa pi hopën për 600 euro së mbera. Me shpresën që na dolin copzat e knife-it. Fragments knife-it së mbera. Hajde. Sa 200 euro veç. Ua, dhe kërgjës na ka dhanë. Avavavava, fort minus kena hi me që dorë. Shkojmë yellow level, pi hopëm 5 copa që sishne së mbera. Me shpresën që ka me nadal diqka nice. Mdo këtë së desht mi hap 5 panda parzit. Ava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 v
je. T'lut në naj fragment, t'lut në qajo bez zemra babës. T'lut në një butterfly, t'lut në një, dy, tre, tre. Bovi naj. A dhe sëmbera ko marrëm ju thonë, do me thonë, nëse do një me hi në për giveaway-a, keni mundësi tash me hi edhe në giveaway në Panda Skins, do me thonë. Edhe do me thonë që tu mundi mu bashkan gjitë në giveaway me kripto, me skinat juj, do me thonë me balancin që e keni në Steam, me paret juja e me tonat mira sëmbera, që do me thonë far giveaway-a. Ka giveaway-a karambitit, ka giveaway-a ultravioletit, bajonetit, butterfly knife-it slaterit, bajonet fade-it. Do me thonë ty li farsani, keni giveaway. Kush do në me hin giveaway, lirisht muni me hin giveaway sëmbira. E ta shkojna në majnër të shofëm. Bovi Knife-i na ka kushtu veç 94 euro, bruda! Pritësha që kom me nxirë diçka bika më jo. Hajtë shkojmë të Gjoshi, edhe të Gjoshi kur gjo. Avavavavavav, veç pak, shkojmë të mollat. Jo, të mollat një hera jo. Pritë shkojmë të Fragments prop, qofëm. A mujna me hop diçka, po që to mujna me hop, edhe që to mujna me hop, edhe që to mujna me hop, që to jo, na gjë tjetër, ja, s'po shoh që a mujna me hop. E kom një ide, e që nëse shkoj orange level, i bëj 10 që sishne dhe ja bëj open quickly, sa fragments kanë me na doll, okej, gogja fragments na kanë doll, a mujna tash diçka
tjetër me hop, që të mujna me hop, s'pas ka hajer pe këtynve, që të mujna me hop, edhe pe kësaj s'pas ka hajer së mbira, qyshmia bë, me shku prap edhe 10 qësishne, shkëm pi hopëm edhe 10 qësishne për 126 dolara ma duemi me prit. Ah, s'deshta me prit, deshta me shku shpejt e shpejt. Më shku shpejt e shpejt. Ajde. Kuku blazi, kukut më kish nalë më blazi su kisha tranu. 23 euro. 23 euro. Që të mujna me hop? Edhe që të mujna me hop. Edhe s'pos ka hajrë së mbira. 4 jo, 3, po mujna mi hop 3 qësishne. Pi hopëm 3 qësishne si shpejt e shpejt shofëm qa mujna me fitu pe i këtynve së mbira, shpesoj që diçka najs fitojna. Hajde. Ja, kurgjë. Kill confirmi po na del. As kill confirmi s'po na del, hiq kurgjë s'kem fitu. Wow. shumë kjeqin e të shku. E kom një ide së mbira. Qa nëse shkoj të Dragon Lore edhe ja bëj me 10 që sëmbira. Me 2 hitsa nxjerri profit. Me 2 hitsa hin profit. Rezikojmë. Një. Klutna! Yes! Take. Sko ma shumë, sko ma shumë, qaq, qaq. Bolo, bolo, bolo. Bol është. Havlin, 2000 dolar, 2000 euro, 2600 euro. Super. Super, super, super. Shkojmë tashti që te që to. Ja bëjna kështu. Bam, bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Dam, bam, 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 bam. Su duper, dam, jo, dam, bam, bam. So, afro veç pak. Afro 110 eurove i kena shti. Tashti me 2 hitsa. Me 3 hitsa mujna me nxjerë gëgja najs diçka. Edhe unë kisha thonë me shku kështu. Kështu. Qysh dy herë rënd me dalë qaj sani aty bruda. Ja bëjmë tashti. Qështu. Qëtu. Uuu, 3 herë resht brut ky sani qëtu po delë. Pse? Ja, ja, duemi me hinë profit. Duemi me hinë profit. Qëtu, qëtu, qëtu. Take. Take, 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 take. Take, vloj, jam. Shkojmë qëtu, veç pak. Shkojna qëtu. Qëtu. Veç pak. Shkojna qëtu. Qëtu. Take. Bravo. Tash ti shkojmë. Ka me shku tash. Tash me shku qëtu. Edhe që tu, e hupëm që dorë. Okej, okay, amo, amo, në profit jena. Ja kena nisë me 2900 euro, e ta shikena so, 3600 edhe 4200 ta shikem. Do me thonë, pej 2900 eurove, 4900 u kanë bo, gëgja najtë, shumë mirë, shumë bukur. Kështu që së mbira, linkin e panda skinsit e keni post description bashkë me promo kodet, edhe po... Qeka që ke për sot, fajm dhe i qumë që keni po qëtë video, mësër me bo like, share, subscribe, follow me Instagram, ADEMiKnej. I dua shumë së mbira edhe, bye bye!